mbrëma të dashur zonja dhe zotrin. Të nderuar bashkombasët e gjitha trojeve, të nderuar antar, prindër të shoqërisë kulturare artistike Dardania, të nderuar mysafir, të nderuar të pranishëm. Me qesh rendi dhe të nderit i themi 2-3 fjalë për rendësinë dhe rolin e këti për vjetorit të 99 të pavarësisë së Shqipërisë. Para jush doftojmë kryetarin e shoqatës kulturore dhe artistike Dardania, zotri Shefqet Cakolli, i cili do të na thot një fjalë rasti. Zoti kryetar. Pandit. Unë prapë po i mërzis me ca fjalë, po kjo fest e kërkon nevoja që të flasëm për këtë fest madhe, sepse është fest kombëtare. Edhe ju lusë pak durim. Të ndëruar bashkëdetar, motra dhe vlëzër, të dashur fëmi, të dashur të pranishëm. Ju përshëndes përzemërsesh në këtë tubim madhështor, kushtuar manifestimit të 28 nëndorit, ditën e flamurit. Thank you.